Zonja dhe zotrimin mbroma, mirë se por i takohemi edhe këtë të hënë në transmetimet tona, mirë se vini edhe sonte në debatin e A2CNN. Të dyja palët në Partinë Demokratike po punojnë më vete për zgjedhjet e pjesëshme lokale të 6 marsit. Komisioni i rithemelimit ka zbritur në bazë për të realizuar këtë të diel edhe primaret për kandidatët në 6 bashkim. Edhe Lulzim Basha po vjen takimet në bazë ku pritet me protesta nga grupi i Berishës, por deri më tani nuk ka asnjë pikë takimi nëse do dilet me një kandidat të Përbashkët, pavarësisht krizës dhe ndarjes së thellë. Zëra brenda Partisë Demokratike, por edhe aleat kanë apeluar që të tejkalohet kriza e brendshme në këto zgjedhje dhe opozita të dalë me një kandidat. Përplasja e parë u realizua të shtunën në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për përfaqësuesit ligjor të Partisë Demokratike. Por a ka gjasa që të dyja palët në PD të dalin me një kandidat të Përbashkët në zgjedhjet e pjesëshme në këto 6 bashkim? Si do të bëhet regjistrimi i kandidatëve të Komisionit të Rithemelimit, Basha apo Berisha? Kush do të marrë aleatët në këto zgjedhje? Cili do të jetë roli i Metës dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim në datën 6 mars? Për këtë do të flasim në debatin e mbrëmjes së sotme. Dhe me njerë i uroj mirësardhje të ftuarve tanë. Është me ne në studion e debatit zoti Edmond Spaho nga Komisioni i Rithemelimit i Partisë Demokratike. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Faleminderit për ftesën. Me ne bashkohet virtualisht sonte zoti Fatmir Mediu, kryetari i Partisë Republikane. Mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni sonte në debat. Faleminderit për ftesën. Ndërkohë për analizën na ndihmon edhe analisti Ben Andoni, i cili edhe sonte është prezant në studion e debatit. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni këtu. Mirëmbrëma, mirë se u gjeni. Komunikimin po e nis me zotin Spaho. Zoti Spaho, a ka gjasa që të dyja palët në Partinë Demokratike të dalin me një kandidat të Përbashkët në këto zgjedhje të pjesëshme në 6 bashki? A keni bisedime deri sot? Po a bëj më njëherë këtë pyetje të parë pasi tashmë ka zëra që po e kërkojnë bashkimin, pavarësisht krizës që po kalon Partia Demokratike? A ka negociata dhe sa gjasë reale ka që të ndodhi kjo? Sikurse e dini, në 11 dhjetor u mbajt kuvendi ku ne përcaktuam si një objektiv të ardhshëm tonin krijimin e një fronti sa më të gjerë, jo vetëm brenda spektrit politik, por edhe jashtë tij, për të bërë të mundur çmontimin e regjimit të narko-regjimit të Edi Ramës. Në këtë kuptim, edhe për zgjedhjet për 6 bashkitë, për zgjedhjet vendore për 6 bashkitë, ne do të përpiqemi që të krijojmë një koalicion sa më të gjerë. Thënë këtë, ne e kemi përcaktuar Lulzim Bashën, i cili në 8 janar hodhi gazlot sjellës, futi kriminalët në PD, cilët sulmuan antarët e Partisë Demokratike me shkopa bejsbolli, përdori fikset e zjarrit për të goditur demokratët. Pra e kemi cilësuar si pateric e Ramës, jo sot, por prej kohësh, por në 8 janar mori formën më të ashpër kjo, duke sulmuar vetantarët e partisë tij. Kështu që sa të negociojmë me patericën, ne negociojmë direkt me të zotin e patericës, që është Edi Rama. Kështu që nuk ka pasur dhe nuk do të ketë, besoj, negociata për kandidat të Përbashkët me Lulzim Bashën. Ndërkohë dua të them që ne për zgjedhjen e kandidatëve do ta bëjmë me primare. Të gjithë demokratët që dëshirojnë të kandidojnë e kanë si objektiv, e kanë si ambicie që të jenë të konkurrojnë për kryetar bashkish në këto 6 njësi qendrore dhe që pranojnë të dalin nën siglën, nën autoritetin e Partisë Demokratike, Komisionit të Rithemelimit, janë të mirëpritur të vinë të marrin pjesë në garë dhe mbi bazën e rezultatit pasaj të veprojnë. Zoti Spaho, ma përjashtuat alternativën e negocimit, të paktën deri më sot that nuk ka ndodhur e më gjas nuk do të ndodhi as në ditët në vim. Megjithatë, unë po ju kujtoj se zgjedhjet e pjesëshme lokale nuk e kanë specifikën dhe as peshë natyre parlamentareve. A mos mendoni se mund të ishte racionali arsye shumë janë në pushim mes palëve në këtë moment për të mundur kundërshtarin e vetëm politik, atë që ju e po e quani paterisën reale, Edi Ramën, a do t'ia blente që t'i sheshonit gjakrat pak se në këtë moment? Kundërshtari ynë politik është Edi Rama, po sikur se e dini, Lulzim Basha është rreshtuar në të njëjtin krah me Edi Ramën, ka bashkëpunuar për një kohë të gjatë,
si del nga të dhëna tani të spaku që nga 2017 me marrveshjen e 17 majit, kemi humbur disa palë zgjedhje, por mbi të gjitha vendimet e marra së fundit, cilat, duke, kur them së fundit, kam parasysh pas zgjedhjeve të 25 prillit e këtej, tregojnë që të gjitha qëndrimet e ti janë mbështetje të politikave të Edi Ramës. Si kur se thash më sipër, s'kapse të meremi me ndimësit e Edi Ramës, kur luftën e kemi direkt me Edi Ramën. Mi qita të keni disa vështërsi në djenin ton, edhe rethanore, edhe ligjore. Tash më pyetja me madhe për ju, me shënë se do dilni me kandidatët tuaj, pra veçmas nga PD-ja formale zyrtare që ende mban logon, si do të bëhet regjistrimi i kandidatëve të Komisionit të Rithemelimit? Tash më besoj duhet ta keni menduar, të pavarur, apo do t'jeni në siglën e ndonjërit prealatëve? Në këto zgjedhje, kjo është çështja më pak e rëndësishme, por që po krijohet një lloj debati artificial, mendoj unë, për më shumë për t'i dhënë avantazh krahut tjetër. Jo, ndoshta debati është krijuar për faktin që nuk kesh dhënë një zgjidhje ose një përgjigje finale për formulën që ne do të krijojmë koalicionin më të gjerë të mundshëm. Dhe duke thënë këtë, është thënë edhe zgjidhja. Zgjidhje teknike për të regjistruar ka, po do të keni një parasysh një specifik. Ç'është? Kto janë zgjidhje majoritar, i pastër, me emër. Edhe në fletën e votimit do të keni emrin e kandidatit dhe siglën me cilën ai kandidon. Votuesit të rriqen nga emri, pra ka shumë rëndësi të zgjidhet me kujdes një kandidat që pëlqejet nga elektorati, me cilësi të mira për të shënuar progres në qeverisjen e pushtetit vendor. Dhe që të mbështetet nga të gjithë. Për këtë arsye ne kemi menduar që primaret janë mjeti më i mirë, jo vetëm për të garantuar një kandidat cilësor, por të garantuar edhe mbështetjen. Nëse dikush do të marrë mbështetjen e shumicës, sigurisht do të duhet që edhe ata të cilët mund të kenë preferuar ndonjë kandidat tjetër, të mbështesin kandidatin që mbështet shumica. Prandaj jemi fokusuar në këtë periudhë eksaktësisht në përzgjedhjen e kandidatëve për këto 6 bashkë. Pas pak do të rikthehemi debateve edhe për kandidatët, ndoshta emra të mundshëm të cilët kanë hyrë tashmë në filtrat e diskutimit, por e bëjmë pjesë të debatit tonë sonte edhe zotin Mediu. Zotin Mediu, mirë se vini dhe faleminderit edhe një herë që jeni me ne. Së pari po ju pyes, a jeni kontaktuar deri më sot nga Berisha ose nga Basha për zgjedhjet e pjesëshme lokale si një prealatëve historik të Partisë Demokratike dhe cili është pozicionimi juaj deri sot? Në qoftë se e djathta opozita do dilte më shumë se një kandidat, absolutisht shanset për të fituar këto zgjedhje lokale në interes pluralizmit politik, të demokratëve dhe gjithë opozitës do të jenë shumë më shumë minimale. Dhe në këtë pikpamje, duke u nisur dhe nga ideja se nga duhet dalë kandidati, duke u nisur dhe nga ajo çka tha zoti Spaho, ne duhet bashkohemi që të mbështesim atë kandidat të cilin e zgjedhin sipas një procesi të drejtë për drejtë, vetë masa e antarësisë, jo vetëm Partisë Demokratike, por gjithë opozita ndoshta dhe një masë me gjerëqytetare në open primary, dhe këto janë praktika që përdoren në shumë vende. Dhe kjo tregon qartësisht se kush është kandidati më i miri i opozitës dhe lë më janë pastaj të gjitha diferencat e tjera politike, sepse këto janë zgjedhje specifike lokale ku ka shumë rëndësi kandidati dhe padyshim nëse ne arrijmë nëpërmjet një open primary, në një kandidat të pranuar nga masa më e madhe që ka avantazhe në raport me të tjerët, nuk ka kuptim dhe logjik që opozita të futet mbështes kandidat të ndryshëm, qoftë kjo e përfaqësuar nga zoti Berisha, qoftë kjo e përfaqësuar nga zoti Basha, LSI-a, PR-ja apo partitë tjera politike. Në qoftë se ne do ta bënim këtë, mund kishim të realizojmë një ndjesi të momentit për debatet e brendshme që kemi, por nuk besoj që do të ndikonte në fitoren dhe kthimin e bashkive qytetarëve shqiptar, sidomos në rastin e Shkodrës dhe Durrësit, dy bashki jashtëzakonisht të rëndësishme. Nga ana tjetër duhet të theksoj edhe një fakt, pa, që mënyra si do sillemi në këto 5 bashki krijon një precedent pozitiv apo negativ për të ardhmen e pluralizmit të opozitës shqiptare, duke pas konsiderat faktin që kemi zgjedhje lokale përpara pas një viti. Edhe për më tepër pasaj për të frymzuar diçka që ka të bëjë me zgjedhjet parlamentare.
Të gjithë kemi rënë dakord, e tha zoti Spau, një regjim korruptuar, narkoregjim, mund t'i vendosim çdo lloj emri, por që si qëllim gjatë gjithë këtyre kohërave ka pasur ruajtjen e pushtetit nëpërmjet blerjes votës, intimidimit votuesve dhe padyshim edhe përçarjes apo përdorimit të opozitës. Kështu që ne duhet dalim diçka mbi atë që është debati sot në politik për t'ia kthyer besimin ton qytetarëve dhe besoj janë aq të mençur sa din të vendosin kush është kandidati më i mirë. Pra, po e përmbledh, një open primary kur përfshihet të gjithë opozita shqiptare për nxjerr kandidatin më të mirë. Kjo është rruga më e mirë besoj për të përballëm këtë zgjedhje. Zoti Mediu, ju propozoni një open primary me një bazë të gjerë, më të gjerë se sa vetë antarësia e vetëm Partisë Demokratike, por ju e shihni që nuk janë pak të barazlarguara palët brenda PD-s sot, çka po reflekton edhe tek vendimarrja e latëve. Më konfirmuat automatikisht që keni pasur komunikime dhe konsulta si me zotin Berisha, ashtu edhe me zotin Basha, me të dy ju keni bashkëpunuar. A ka qenë kjo këshilla e drejtë për drejtë që ju keni dhënë dhe atyre dhe keni ndarë këtë pikë vështrim dhe cilat janë qëndrimet që keni marrë mbrapsht? Ajo çka un po them është ajo çka un kam propozuar. Edhe zoti Berisha, edhe Partisë Demokratike ose zoti Basha, zoti Alibej, i cili ka ardhur në emër të zotit Basha për të kontaktuar me mua personalisht edhe me kolegë të tjerë. Un kam bindjen, e them edhe një herë, Partia Republikane ka qenë një aleancë 30 vjeçare me Partinë Demokratike dhe unë ndjej veten krenar që kam bashkëpunuar me zotin Spau, me zotin Berisha dhe me shumë kolegë të tjerë në të gjithë historikun ton opozitar edhe në qeverisje. Por sot është një moment që ne duhet të mendojmë shumë më thellë. Sot është në rrezik të padiskutueshëm pluralizmi shqiptar. Sot opozita është në gjendjen më problematike që ka qenë ndonjëherë. Dhe duke qenë kështu, ne kemi momentin për të reflektuar. Dhe reflektimi më i mirë që mund kemi është që t'i kthejmë, do të thënë, raportet tona të japim besim qytetarëve që ata të vendosin. Edhe për leadershipin politik, ata të vendosin po ashtu edhe kush do të jetë kandidati për kryetar bashkie. Duat pyet zotin Spau. Zotin Spau, unë ju fola pothuajse për të njëjtat objektiva të cilat po përmend dhe liston shumë konkretisht zoti Mediu, duke ju asjell në vëmendje idenë një armë pushimi për hir të objektivit që është fitoria përballë kundërshtarit tuaj të madh, atij në makro Edi Ramës. Teksa po e dëgjoni edhe kolegun tuaj me cilin keni bashkëpunuar historikisht, a ju bind se një armë pushimi i tillë është i domosdoshëm në momente si këto për PD? Unë bie dakord me zotin Mediu që kjo është një betejë për pluralizmin në Shqipëri. Por këto betejë duhet të jenë betejë reale dhe i duhet dhënë fund një herë mirë asaj që paraqitet gjoja si opozit. Pasi dëmi që i bëhet shoqërisë duke pasur një opozit falso, jo të vërtetë, është shumë i madh për sot dhe afatgjatë. Kështu që në këtë pikpamje mendoj që nuk kemi një përplasje ndërmjet dy grupeve brenda PD-s, por kemi një betejë për të pasur opozitë të vërtetë dhe reale në Shqipëri. Nëse nuk do ta kemi këtë opozitë të vërtetë dhe reale, vendi do të shkojë drejt diktaturës. Së dyti, edhe sikur po ta pranoja mundësinë që të ndodheshim në skenarin për të dalë me kandidat të përbashkët, si kur se thotë zoti Mediu, në kraun tjetër, ka tjetër praktik, është me emrim, me atë që vjen me ofertën më të mirë në Partinë Demokratike. Dhe nuk është hera e parë që këto praktika i ndeshim. Dhe janë pikrisht këto praktika... Nëse do të pranoj opcioni që ka propozuar zoti Mediu, open praktika, primary, që do të bëheshin primare me një bazë më të gjerë se sa kjo që keni propozuar ju nga komisioni. Ne kemi thënë, cili do demokrat që dëshëron të marrë pjesë në primaret që do të organizojmë ne, është i mirëpritur dhe dali me siglën e Partisë Demokratike të rithemeluar. Por ama kjo nuk është e barazvleshme me një marrëveshje që do të çonte në produktin e një kandidatit vetëm? Sepse nuk përjashton një kandidaturë që ndërkohë mund përcaktohet nga Partia Demokratike formale. Mua më duket qëndrim jo real të kërkosh konsensus me dikë që të ka sulmuar, ka blinduar zyrat e Partisë Demokratike, ka futur kriminal që si ka bërë askush, i ka goditur antarët e partisë vet me shkopa bejsbolli, me gaz dhe me fikse zjarri, dhe në pas ne duhet i shkojmë kësaj antarësie dhe t'i themi që faleni.
Por besoj edhe më hidhur ju timlon kur dëgjoni kolegët aleatët që thonë se jeni më larg objektivit fitores se soi. Unë mendoj, ky është mendimi im, unë po shpreh mendimin tim personal, që është më mirë të investohet që sot për zgjedhjet që vijnë, për të krijuar një opozitë reale dhe një front real kundër Edi Ramës, se sa të vazhdojmë e të zvarritemi, sikur jemi zvarritur këto 8 vite, ku kemi shkuar nga humbja në humbje. Që me sa duket për dispozita është për të krijuar ose ndërtuar këtë frontin e ri, zoti Mediu ka një ndërhyrje, po? Atëherë, unë do thosha, unë nuk po kërkoj një mirëkuptim ndërmjet grupit Berishës dhe grupit Bashës apo leadershipit opozitar. Unë besoj që nuk ka diskutim, as zoti Spau, as unë, as kusht tjetër, që ata qytetarët në Shkodër apo qytetarët në Durrës, që janë me shpirt opozitar apo që nuk e pranojnë këtë realitet, janë të padiskutueshëm opozitarët e vërtet në pjesën e forcës pluralizmit shqiptar. Dhe duke qenë kështu, nuk po kërkoj një marrëveshje lartë, po kërkoj një mirëkuptim për të zgjedhur njerëzit poshtë se kush është kandidati më i mirë. Nëse komisioni për rithemelimin është futur në një proces primary, unë nuk shikoj arsye nga asnjë forcë politike, individ që dali kundër idesë që gjithë opozita të jetë bashkuar në kandidat që mund vinë nga gjitha rrymat, qoftë edhe individ pavarur, të cilët mund kandidojnë dhe të jenë potencialisht kandidat të mundshëm në zgjedhjet bashkiake. Megjithatë, zoti Mediu, ju e dini që korniza e këtyre primareve të iniciuara nga Komisioni i Rithemelimit nuk është e përcaktuar ngushtësisht vetëm nga Krau Berisha, pra e ka derën e hapur për aleatët, për kandidatura që mund vinë nga fraksioni Basha, por nuk nënkupton, po e them edhe njëherë, një marrëveshje që do të formalizonte ose legalizonte një kandidaturë. Doj që në këtë proces nuk duhet përjashtuar askush, qoftë edhe ky një qytetar që ka një bindje ndryshe nga ne, por që mendoj që është opozitar, aty në Shkodër, në Durrës, në Vorë, në Dibër, në Lushnjë, kudo që janë zgjedhjet. Kjo do ta bënte të krijojë një raport dhe një sinergji më e mirë, qoftë opozitare, një raport më i drejtë dhe një angazhim më i mirë i qytetarëve në zgjedhjet. Në qoftë se debatin ton lart ne do ta përcjellim poshtë, atëherë padyshim që kjo ndarje do t'i shërbente një kandidati tjetër. Le t'i kujtojmë rezultatet e zgjedhjeve, nuk janë një diferenca kaq të mëdha, që ne të kemi komoditetin që të kemi shumë kandidatë. Dhe unë të paktën jam konsekuent në qëndrimin tim, gjithmonë kam qenë në bindje që duhet ketë një opozitë bashkuar dhe historiku ka provuar me një opozitë bashkuar kemi qenë më të suksesshëm. Pastaj debatet e brendshme të Partisë Demokratike, unë kam preferuar të mos jem pjesë publike e këtyre debateve, pavarësisht se edhe unë kam bindjen time dhe ka vetëm një zgjidhje në bindjen time. Zgjidhja ime është në mënyrë padiskutueshme, siç themi për primarin, që duhet i referohemi njerëzve për të votuar se kush do të jetë kandidati për kryetar bashkie, në mënyrë padiskutueshme është masa e antarësisë, ajo që zgjidh ngërçet momente të tilla. Dhe masa e antarësisë duhet zgjidhë se kush është leadershipi politik i një partie apo një partie tjetër. Këtu ka debate nga më të ndryshme, qa vlen, qa zvlen, konventa, kuvëndi, apo e tjera. Këto janë çështje pastaj që te kalojnë qik autoritetin tim, do thënë. Dhe unë do desha një gjë, sot, në këto zgjedhje, ne duhet kemi kandidat se po fituam bashkinë e Durrësit, fituam bashkinë e Shkodrës, ne kemi dhënë sinjalin që pushteti Edi Ramës është një pushtet i cili përmbyset me votën e qytetarëve shqiptarë. Prandaj pyeta, a mos është momenti racional për të ulur gjakrat dhe për ftohur kokat mes vete në këtë moment? Zoti Spau, ju keni një kundërpërgjigje për zotin Mediu apo një ndërhyrje? Jam dakord me konceptin e zotit Mediu për primaret që të marrin pjesë edhe qytetarët. Në fakt thelbi i primareve ky është edhe simpatizantët, edhe ata të cilët nuk janë pjesë e partive, të mund shprehin opinionin e tyre. Po besoj mbi këto premisa e keni prezantuar publikisht primaren tuaj. Hera e parë që aplikohet, kjo është vështirë që në një periudhë kaq shkurtër kohe të mund të angazhosh edhe qytetarët. Këtë do ta kemi pjesë të objektivave për zgjedhjet e ardhshme. Së dyti, bie dakord me atë që këtë çështje e ndan vota. Dhe kemi bërë thirrje edhe për kuvendin që mbajtëm në 11 dhjetor, por edhe për zgjedhjet që do bëjmë për kryetar partie, që ta ndajmë me votë në një shoqëri demokratike, në një shoqëri të emancipuar, vota e ndan se kush është shumica dhe pakica. Shumica vërtet do të dominojë, por duhet të respektojë pakicën gjithashtu. Por ky opsion për ta ndarë me votë nuk është pranuar nga krau i Lulzim Bashës. Madje po ju them që
ka pasur ndërhyrje edhe në nivellet larta partive popullore europiane për ta zgjidhur me vot, por është refuzuar, është hedhur poshtë me kokë forci. Gjithsesi, ndoshta sërish vota, edhe pse në nivel bashkisht ashtu do të jetë përcaktuese për këtë konflikt brendshëm. Ka bërë thirrje përpara datës 8 janar, një thirrje publike, që hajde ta zgjidhim këtë çështje me vot. E kemi dëgjuar, e kemi ndjekur, megjithatë duket se është injoruar derisa pam atë epizod në datë 8 janar. Zotin Andoni Dua në këtë moment ka pasur kohë mjaftueshëm të dëgjojë edhe përfaqësuesin e Komisionit të Rithemelimit, edhe kreun e Partisë Republikane. Propozime bin dakord në parim, megjithatë duket se jemi larg idesë së një kandidature të përbashkët. Cila është zgjidhja më e mundshme dhe praktikisht më e arritshme sipas jush, zoti Andoni? Shikoni, në pozicionin ku janë njerëzit, paktën në masën që unë përfaqësoj, është pjesa që dëshiron që këto zgjedhje pikë së pari, larg konflikteve shumë të mëdha që ka Partia Demokratike, dhe unë duke dëgjuar zotin Spau e shikoj që konflikti është akoma më i thellë, është standardi. E para, në mendimin tim, para se ta kuptoj opozita, këtë duhet ta kuptoj zoti Rama. Në qoftë se ai nuk kalon dot standardin dhe me këto zgjedhje, kemi një problem akoma më të madh se sa problemi i opozitës dhe gjithçka tjetër. E dyta, bashkojmë në diçka që parafolësit e thonë me të drejtë. Ka rëndësi kandidati që do përfaqësoj në pjesën në të themi në këtë monstrën e përfaqësimit, po problemi shumë i madh është që në zgjedhjet lokale, realisht, politikanët parojnë që neve na duhet administratori i qytetit. Dhe më vjen keq ta them dhe në këto zgjedhje, megjithëse koha është e shkurtër dhe justifikimi duket që është gati, ne na duhen administratorët. Dhe mënyra e përzgjedhjes, qoftë nga dy kahet e Partisë Demokratike, qoftë nga partitë e tjera, mua më duket që nuk çon tek njeriu ke administratorë. Këtë them dhe për zotin Rama, dhe këtë kam parë me zëvendësimet që ai ka bërë, sikur janë veprime thjesht me deucet mashina, që nuk kanë ndonjë interes real për administratorin e qytetit. Dhe vim ke probleme real i zgjedhjeve lokale. Mos harroni që në zgjedhjet e fundit nuk po kalojmë dot 48% e përfaqësimit. Dhe ne drejtohemi dhe ne votojmë, votohet në vendin tonë me më pak se gjysmën e popullatës. Dhe ky është problemi real. Ky është problemi real që duhet kaloj politika dhe ky konflikt shumë i madh në Partinë Demokratike. Doja që kjo bazë të shkonte më shumë tek pjesa menaxhuese e qytetit. Ka shumë individ nga shoqëria civile që mund të jenë pa gjyresa politike, po kuptohet, do duhet sigla e partisë mbështetëse për t'i dalë sot problematikave të qytetit. Dhe Durrës është një qytet i mbarësur me probleme. Shkodra është një qytet i mbarësur. Ju po shmangni Vorën, po është një nga bashkitë më të mëdhaja në vend, dhe pa marë parasysh dhe rëndësinë e tre bashkive të tjera, që qytetet tona ka nevojë për administrator, dhe lodhja politike realisht po shkon deri tek elektorati, ku për shkakun dhe përpjekja që vlerësoi zotit Mediu për të krijuar një lloj qasje të dy krahëve të Partisë Demokratike në këtë moment nuk vlen. Nuk vlen për arsyen se... Po cili do të duhet ishte komportimi i aleatëve në tërsi në këtë rast, absolut, zotin Mediu kemi në transmetimin tonë? Unë në mendimin tim i qëndroj asaj që ka ardhur koha, dhe për këtë s'më vjen mirë në përfaqësimin e zotit Mediu, sepse përfaqëson një nga fuqit politike në vend të spikatura, partit e vogla realisht janë më afër përfaqësimit të shqiptarëve se sa Partia Demokratike dhe Partia Socialiste në kohën tonë. Po vjen keq ta them, ato që ka ndodhur në Partinë Demokratike, me ato që na përfaqëson zoti Rama në çdo moment, këto dy forca politike nuk na përfaqësojnë më. Dhe ky është momenti që partitë e vogla duhet ta kuptojnë. Në sensin... Si duhet sillen, si duhet përqasen, po mendoni se duhet jenë më të më vetësishme, të mendojnë jo vetëm, për kandidaturat pavarura, të dalin më vete, si? Tek të djathtët ka mundësi që të bëhen pole dhe realisht të drejtohen ndryshe elektoratit shqiptar. Ka lindur një elektorat i ri, nuk është me elektorati klasik që thuash janë
pensionistët dhe brezi mesëm që votojnë gjithmonë për Partinë Socialiste është pjesa tjetër që voton për Partinë Demokratike. Është një pjesë e madhe që dëshiron të shikojë një republikë tjetër. Zoti Basha e futi si kaos, pashu si ka futur shumë kauza e lëshoj rrugës, sepse normalisht nuk e kuptonte pjesën republikane të një shteti. Nga në tjetër, keni parë Zotin Berisha e kaloj partin nga qëndër e djath e kaloj në konservatori që është gati e pamundur. Dhe prandaj për ju them që në këtë moment, pjesës së grupit të rithem e limit që ka individ të jash zakonshëm, realisht do të punojnë me margjet e tyre dhe të kryojnë një formacion që realisht në përfajsoj. Nuk ka rëndësi që të marrë asetet e Partisë Demokratike që tani janë sulur gjithë për ta marrë qoftë me logon, qoftë me atë, por realisht përfajsoj një rrym që e duan shqiptarët. Dhe kjo nuk bëhet thjesht me fjalë, kjo bëhet me sondazhe, kjo bëhet me një analizë cilësore sasiore në masë. Dhe Partia Demokratike tek grupi rithemelimit kanë individ të jashtëzakonshëm që mund t'i bëjnë këto analize. Zotë Andoni, atëherë pse besoni se nuk po e gjen veten, nuk po e gjen orientimin? Po është problemi, duan të marrin kredite që ndoshta mendojnë se ju duan në këtë rrugë nga Partia Demokratike formale, nga logoja, njerëzit që e personifikojnë, pse? Sepse energjia më e madhe po shkon për të hequr një njeri të cilin e mbajtën deri para 5 muajve. Dhe ky është gabimi më i madh. Në qoftë se do ndajnë automatikisht nga ky personazh dhe të fillojnë rrugëtimin e tyre dhe kanë mundësi, kanë kauza pa fund, unë besoj që rrugëtimi tyre duhet i mirë, por personalisht... Zotë Andoni, a mendoni se shansi e zgjedhjeve të pjesëshme është ndoshta shansi më i madh që jepet komisionit, por edhe palës tjetër, kush do qoftë prevaluesi? Prandaj nuk janë realisht, janë de jure lokale, por janë mirë filli politike dhe kupton nga arsyetimi shumë i drejtë i Zotit Spau, që këtu grupi i rithemelimit, njerëzit e vetë, njerëzit që do zgjidhen nga ky grupim, realisht do të tregojnë forcën e këti formacioni, për balë formacioni tjetër. Dhe, në këtë rast, gjedhjeve të pjesëshme u japin më shumë kredite edhe sigurisht rëndësi rrethanat ku ndodhet sidomos Partia Demokratike, ndoshta një fund i këti konflikti. Por mendoj i përmbahem qëndrimit tim që partitë e vogla ka ardhur moment të vogla në duke, ka ardhur momenti që të tregojnë forcën e tyre, e para sepse shpesh partitë e mdhaja i ka në përkëmbur, qoftë në numërimin e votave, qoftë në shmangje, qoftë në alianca dhe tjera e tjera, por nga në tjetër kanë ardhur që të përfaqësojnë shqiptarët dhe kanë, më besoni, në valën politike kanë mundësi që të marrin ato, të marrin bandën e tyre të valës dhe realisht në përfaqësojnë. Zotë Andoni, atëherë, këto parti të vogla në dukje për ju, po, për që prezentojnë mirë shqiptarët ose prezentojnë këtë elektoratin e ri të Republikës së Re Shqiptare, pse nuk po e marrin këtë guxim, këtë kurajo? Pse nuk po investojnë në këtë drejtim? Pse ndihen disi të varura nga të mdhënjt? Sepse energjinë më të madhe politike e marrin dy partitë kryesore, ndërkohë që pushteti lokal i është dorëzuar socializmit, qoftë me braktisjen e reformës territoriale, po qoftë me manovrimet që ata kanë bërë. Shikoni vetëm fondi i zhvillimit dhe instrumentat e tjerë, gjitha fondet shkojnë për, kanë shkuar më përpara se tani janë të majta, shkonin vetëm për kryesisht për bashkitë e majta. Dhe këtu është momenti që realisht ky moment i reflektimit, që duhen administrator, sepse për fatin e madh tash me autonominë lokale, ti mund të administrohesh duke kërkuar fonde edhe jashtë. Dhe realisht nuk ka rroj kur dhe më fani, kjo është e fundit që po e them, ka një shëmbull të jashtëzakonshëm që kjo me kalim e kohës besoj do fute edhe në pjesën e filozofisë tonë politike. Ish kryetari bashkisë së Tropojës në momentet më të vështira, erdhi dhe ju përplas direkt Zotit Meta, atëherë kryeministri. I thotë qyteti im është pa fonde, është kështu dhe udhtonte thjesht me furgonin e qytetit. Dhe ishte momenti parë që socialistët panë kush ishte. E dini paradoksin pastaj, ishin vetë të djathët që bën çmos që ta hiqnin këtë personazh. Dhe të tillë administratorë na duan, e tillë logjik lokale na duhet jashtë politikës, sepse administratori
është administratori i gjithë qytetit. Atëherë, zoti Andoni, në pak sekonda një përgjigje të shkurtër në fund pjesë së parë. Nëse administratorët kanë peshën më të madhe të garës në zgjedhjet lokale, siç jemi në këtë rast mendon se vetëm në gjerë bashki, nëse pesha e bie gjitha mbi përzgjedhjen e individit, pra kandidaturës, çfarë duhet më shumë se sa një kandidaturë e mirë e mundshme? Partisë Republikane, Partisë Demokristiane, cilësdo parti e cila mund të dilte vetme në kushte si këto, të shfrytëzonte habitatin e krijuar. A ka njerëz edhe nuk i zgjedhin. Absolutisht, është momenti më i mirë dhe databazet e partive janë plot, por shpesh i shmangin njerëz të tillë që të besojnë detyrat e tilla dhe të investohen realisht për figura të tilla. Kështu bëhen lëvizjet e elitave, kështu bëhet edhe pjesa, kështu edhe mëkohet pjesa e karrierës, sepse duke vendosur një individ të tillë hap në zgjedhjet e ardhshme, jep mundësi për kalime të tilla. Por ju e dini si funksionon demokracia e brendshme tek ne. Ndoshta është momenti që subjektet politike të mendojnë për tu vetë pasuruar për hir të së ardhmes. Ne shkojmë në pak sekonda publicitet dhe rikthehemi në pjesën e dytë të debatit. Mos e dëgjoni Lenën vetëm kur këndon, por edhe kur flet. Credit Card Eco nuk është vetëm për ambientalist, por për të gjithë planetin. Për shpendët e mit preferuar. Frizitin, Sharma. Faleminderit. Për alpinistët. Për gazetarët. Për ata të operas. Vetë po partit. Duar e detit. Fansat e Bruce Lee. Fansat e mi. E kisha edhe një. Për ambientalist, shpendet e preferuar, princi, opera, pop arti, fansat e mi, Bruce Lee, Luan, alpinistët, për ndrimtar. Vi gjitha për ata që nuk e besojnë. Me një fjalë, kjo kartë është për të gjitha krijesat që marrin frymë në këtë planet. Credit Card Eco, karta e planetit. Tani po dal. I kafet lutet. S'ka mundësi. Nuk du t'a pesosh që farë ndodhi sot. Sa mundësi ka që kjo të ndodhë vërtet? Asnjë? Me Digicom po? Shijo internetin më të mirë, me 3 fish shpejtësi dhe 0 kosto shtesë. Nuk e beson? Vizito dyqanet e Digicom. Zgjuar çunën. Digicom, the real fiber. Qumshi im është gjithmonë i freskët dhe natyral. Eli një është i freskët dhe natyral, Simon. Qumshi im vjen nga kullotat më të mira në Shqipëri. Edhe qumshi im vjen nga kullotat më të mira në Shqipëri. Qumshi im vjen tek unë me cilësinë dhe standardet më të larta të sigurisë. Perimi. Qumshi im të është sosi imi. Po pra, qumshi im që ka një sebe të ndi. Pavarësisht se cilin paketim të lufrës zgjedhim, ne dimë gjithmonë qumshtin e fermerit ton. Qumshti Lufra. Qumshti i fermerit. Mirë se vini sërish në transmetimin ton, jemi në pjesën e dytë të debatit për sonte dhe me njerë po eftoj në komunikim zotin Mediu. Zotin Mediu, patët mundësi të dëgjoni sonte dhe jo vetëm qëndrimin e zotit Spau që vjen nga ana e Komisionit Rithemelimit dhe besoj se tashmë e keni ndërtuar një gjykim në këtë drejtim për atë çfarë është predispozita për të ndodhur me këto zgjedhje të pjesshme. Çfarë do të bëni ju personalisht si Parti Republikane, por edhe si aleat në këtë situatë, nëse palët nuk dakordohen për një kandidat vetëm? Ju po apeloni mjaftuar
përgatitshëm për të dekaluar krizën, por duket gjithashtu mjaftueshëm e vështirë. Atëherë, me kë do të shkoni në zgjedhjet e 6 marsit? Shiko, unë vlerësoj zotin Spau, e thash kemi vite që njihemi njëri tjetrin, e zoti Spau e di që unë asnjëherë nuk kam bërë oportunistin. Edhe kur janë ndjekur mandatet, kam bërë debatin tim, kam qenë kundër, edhe kur s'kemi mirë zgjedhje lokale, kam bërë debatin tim shumë tash për të qenë kundër. Dhe në disa zhvillime opozitare, por ajo që mua nuk më lejohet është mos vlerësoj përveç ideve politike që u hodhën me drejtë nga zoti Andoni për hapësirën që duhet krijuar, një element shumë të rëndësishëm dhe thelbësor që ka të bëjë me ligjin elektoral në Shqipëri. Ne kemi të bëjmë me zgjedhje me një round, që do thot kandidati që merr një vot më shumë, ai zgjidhet kryetar bashkie. Dhe unë mendoj që në qoftë se ne do të kemi një konkurim me disa kandidat, shanset për të fituar zgjedhjet i kanë në mënyrë të qartë kandidati i Edi Ramës. Dhe kjo do të jepte atij një momentum tjetër, jo vetëm për ta shkatruar pluralizmin, pavarësisht nga debati që mund zhvillojmë ne me njëri tjetrin se kush është dhe kush nuk është, kush ka drejt dhe kush s'ka drejt, por do të na vendosë një risk përballë zgjedhjeve të tjera. E tha me drejt zoti Andoni. Do kemi problemet në fund fare me standardin e zgjedhjeve. Dhe ky është një standard i cili që tani është i cënuar për zgjedhjet e 6 marsit. Është e provuar, është çështje interesesh, grupimesh. Më thoni që qeveria nuk ka interes në Durrës, është do të thonë një gjë që të flasim, do të më pa e kuptuar një tjetrin se ç'është realiteti. Pra në këtë pikpamje kam menduar dhe mendoj që një opozitë e bashkuar, e cila krijon një sinergji brenda vetes vet, dhe pastaj një marrëdhënie drejtë dhe sinergji me qytetarët është rruga e mundshme për të fituar këtë zgjedhje dhe duke qenë të bashkuar është e shumë e vështirë. Pyetja juaj është drejt, çfarë ndrim do të mbajmë ne? Atëherë pyetja ime po ashtu vjen me një pyetje tjetër. Ç'vlerë ka Partia Republikane në krahun qoftë komisionerit të themelimit apo qoftë në krahun e Partisë Demokratike, don që është një shtesë, do të thonë, nga pikpamja e relevancës elektorale, jo ajo që duhet për të fituar zgjedhjet apo dhe aktorët e tjerë elektoral. Kjo do të thonë do ta çonë Partinë Republikane që të bënte një zgjedhje subjektive, por jo me qëllimin për të fituar zgjedhjet. Me qëllimin për ndërtuar ndoshta një raport politik, por kjo do të vinte në gjykimin tim ndesh me atë që duan dhe do të angazhohen qytetarët demokratët në radhë parë, në Shkodër dhe në bashkitë e tjera. Ndoshta është një moment që duhet vlerësuar, e ka ndonjë opsion, siç u tha, që partitë vogla të krijojnë një raport vetin, dalin vetë. Pikërisht, kjo ishte edhe pyetja ime e radhës në adresë tuajën. A e keni menduar ndonjëherë ose a jeni investuar seriozisht në këtë drejtim ndonjëherë? Dishim që e kemi menduar, por kjo do të vinte në kundërshtim me atë çka unë personalisht dhe Partia Republikane kam mbështetur gjatë gjithë kohës. Unë po e them njëherë, diku shkatruar pluralizmin shqiptar që në momentin kur janë vendosur zgjedhjet me një raund, që u bën këto ndryshime kushtetuese dhe ligjore, sepse nëse do mbahej sistemi i vitit 2005 apo sistemet me dy raunde, krijonin premisa për nxjerr autoritete konkurruese dhe politike shumë herë më tepër se sot. Sot ne jemi zbehur totalisht nga kjo pikpamje e pluralizmit e përzgjedhjes së objektivizmit në raport me kandidatët. Sot do të thonë sistemi ka qenë i zgjedh kryetari, i rendit kryetari, i emëron kryetari dhe padyshim kemi partitë kryetare. Dhe kjo mendoj që ndryshon nëse bëhet një open primary. Dhe për këtë vlerësoj pozicionin që është marrë nga Komisioni i Rithemelimit, por edhe tek ajo ideja që ka thënë Partia Demokratike në historikun e saj, një antar një votë, sepse open primary në pikpamje vet këtë ka një antar një votë. Ti do votosh dhe në vend votojmë listën që zgjedh kryesia e partisë, do të votojmë atë listë që del nga njerëzit, edhe me propozimet e kryesive të partive, por dhe njerëz individ, cilët duan të kandidojnë. E në të rast ndoshta propozimi juaj flet për një lojë edhe më fair play ose për një prezantim më të mirë të njerëzve duke pasur një bazament më të gjerë që zgjedh edhe voton për kandidaturat. Do historiku i vitit 2001-2005. Mua më ka treguar që divergjenca shumë thella politike, por dhe sidomos personale, janë të kaluar në shërbim të interesit më të madh. Dhe kundërshtar shumë të ashpër politik janë kthyer në bashkëpunëtor qëndrueshëm politik me vlera, të cilët kanë shërbyer në opozitë dhe pastaj edhe në qeverisje. Nuk është monopol demokracia. Ne kemi edhe referenca historike në politikë bërje. Zoti Spaho ka një ndërhyrje të radhës. Unë bie dakord me gjithë problematikën që shtroi zoti Mediu, që ka lindur për një periudhë, për një periudhë të gjatë kohe dhe për ndryshime që ndoshta nuk duheshin
bërë, si dhe përqëndrime politike nga ne dhe në këtë rast jemi përgjegjës për gjendjen ku ndodhemi sot, madje kam pranuar edhe përgjegjësirat individuale. Por nuk mendoj që këto probleme zgjidhen me zgjedhjet në këto gjashtë bashki. Jam dakord me Zotin Antoni kur thotë që duhet krijuar diçka e re. Dhe synimi është që kjo lëvizje që kemi ndërmarrë, pavarësisht insistimit për të ruajtur emrin dhe simbolin, por që nuk janë qëllim në vetvete, synon të kthehemi tek vlerat. Vlerat e një opozite reale, sikur se ishte në vitin 90 kur u krijua Partia Demokratike. Shpejt ne po punojmë, shpejt në mars do të kemi kuvendin kur përveç zgjedhjeve që do të bëjmë, do të miratojmë edhe strategjinë dhe programin e Partisë Demokratike, ku do të reflektohen shumë nga këto ide dhe sugjerime që po diskutojmë këtu dhe që mendoj se janë të... E madje ju kanë ardhur vazhdimisht në adres tuaj në këto 4-5 muaj të konfliktit brendshëm. Edhe nuk janë të pakta, besoj se keni reflektuar dhe keni marrë shumë ide në këtë drejtim. Sot i me diju, për herë të fundit po ju pyes, nëse do të vjeni para një vendimarrje finale, nëse nuk ka dakordancë nga palët, ku jeni i predispozuar të mbështeteni për të zgjedhje? Shiko, unë nesër kam thirrur strukturat e Partisë Republikane për të diskutuar edhe kësaj çështje. Kam pasur një diskutim paraprak me kolegë të tjerë, me zotin Shej, me zotin Duka, me zotin Doka dhe me zotin Dule, për të pasur një qëndrim të bashkët rreth kësaj çështje. Do, në qoftë se mendohet që thjesht duhet të vemi diku për të zbukuruar dekorin, më mirë po rrim për shikojmë dekorin që ekziston në gjatë, s'kemi pse të bëhemi pjesë e saj. Dhe pa dyshim që do të masa e antarësisë Partisë Republikane, duke qenë në të gjitha aktivitetet e vet politike, ja zakonisht e lidhur me masën e antarësisë Partisë Demokratike, si në komisione, në aktivitetet elektorale etj. Etj. Pa dyshim do ta ketë më të qartë se sa unë për zgjedhjen e vet. E ka shumë më të lehtë apo i përzgjedhën. Në vend të themun që shikoj votoni Edmond Spaun në Shkodër, do të thënë bet Republikanët e Shkodrës e dinë se kush është kandidati, do të thënë më afër tyre, do të thënë që ata ta mbështesin. Dhe do të ishte absurde nga ana ime që do të thënë të përpiqesha të imponoje. Prandaj un po them ti referoheshim atyre njerëzve që janë atje. Edhe në Durrës, edhe në bashki të tjera. Por do të thënë nuk kemi vendim sepse un gjithmonë nuk jam nga ata që do të thënë them jo pa kaluar këto radhët dhe procedurat që duhet ndjekim. Dhe shpresoj që të ketë akoma hapësirë për mirëkuptim edhe një besim për të bërë më të mirën për njerëzit që janë poshtë. E them edhe një herë, rëndësishme, sidomos fitoria e Shkodrës, fitoria e Durrësit, qoftë e Vorës që përmendi zoti Antoni, apo dhe e Dibrës që ka qenë një nga strukturat më të forta të fuqishme të zgjatës në mënyrë veçantë Partisë Demokratike, do të jepë një sinjal të jashtëzakonshëm në raport me këtë qeverisë, këtë qeverisje, me këtë pushtet në interes qytetarëve shqiptarë dhe pluralizëm. Zoti Mediu, ju si aleat nuk keni ende një decizion, një vendimarrje finale, megjithatë një pjesë e mirë juaja në prononcimet publike kanë shprehur idenë e një kandidature të përbashkët, do të presim për orët në vim, por un po ju pyes, në një situatë si kjo, në rrethana të pazakonta si këto, a e shihni si një moment për një tryezë të së djathtës? Unë e kam pas dhe këtë ide, do të thënë, Partia Republikane shpesh ka qenë iniciatore tryezave të tjera, kam folur me zotin Duka. Por në këtë situatë që është, do të thënë, pak protagonizëm i tepërt për të hedhur një hap e cila do ta ndoshta mund ta thellonte një çik më tej ndarjen. Do ne duhet arrim në mirëkuptim negociata më shumë bilaterale apo trilaterale sa në negociata në tryeza. Sepse ndonjëherë këto tryeza ose këto diskutimet përbashkëta marrin një formë tepër dogmatike, të përgjithshme dhe nuk arrin të futen në thelb. Unë mendoj që këtu kemi të bëjmë vetëm me çështje procedure që te kalojnë në mënyrë të qartë ndarjet që janë sipër. Pra është një procedurë e thjeshtë të cilën ne duhet i nënshtrohemi. Komisioni për rithemelimin e ka një procedurë me 90% të ngjashme. Partia Demokratike ka një procedurë, do të po flas tek pjesa e zotit Basha për sa i përket një antar një votë. Ne ofrohemi për një marrëdhënie të tillë. Mendoj që çdo subjekt politik opozitar është i nevojshëm për të përfshirë në këtë proces për të garantuar zgjedhje të mira. Unë po them edhe një herë, ky do të jetë një moment që do përcaktoj një precedent pozitiv ose një precedent negativ edhe për zgjedhjet e ardhshme lokale.
është moment përcaktues dhe besoj se ky është sinjali i mjaftueshëm para se palët shkojnë në një vendim final. Zoti Spao, që keni një lloj konsulte dhe negociate me aleatët, na e konfirmoi vet zoti Mediku. Po un po ju pyes, deri ku keni shkuar, deri ku jeni gatshëm të tregoni një lloj tolerancë ose mirëkuptimi dhe a keni menduar që mund të ketë një bashkëpunim të alternuar për disa bashkime aleatët? A keni diskutuar si opsion? Unë edhe një herë e theksoj që këtu nuk kemi të bëjmë thjesht me një grindje të dy palëve brenda një partie politike. Jo, kjo është tashmë më së dukshme, këtu, edhe e provuar. A këtu kemi të bëjmë me thelbin e problemit. Do të kemi pluralizëm apo jo në Shqipëri? Dhe nuk mendoj që kjo kalohet me procedura, çështja e të pasurit pluralizëm në Shqipëri. Kjo është një çështje qëndrimesh politike, vërtetësie ndaj qytetarëve, vërtetësie ndaj luftës që bëhet ndaj majorancës dhe regjimit të Edi Ramës. Por besoj se ashtu siç thot zoti Mediu, edhe ju i drueni ndërtimit të precedentëve negativ ose shtrimit të rrugës drejt së ardhmes ose zgjedhjeve tjera më decisive se këto. Ne kemi 8 vite që po e provojmë këtë lloj uniteti fals. Dhe nuk, nuk kemi arritur asnjëherë të vetme të fitojmë. Ne kemi provuar edhe kur kemi qenë të bashkuar se si janë vjedhur zgjedhjet. Kështu që unë mendoj që është shumë e rëndësishme të hedhim bazat e një opozite reale se sa të kapemi pas procedurave për të zgjedhur në një qytet apo në një bashki një kandidat që do të na sjellë disa vota më shumë. Unë e theksoj që procedura që do të ndjekim ne për të seleksionuar kandidatët është gjithë përfshirëse, nuk ngelet brenda politikës. Edhe jashtë politikës, kapacitetet cilat kanë njerëz që mund të jenë administrator të Zot, sikur se tha Zoti Andoni, janë mirë pritur të vinë të marrin pjesë në garë dhe ne do t'i mbështesim nëse arrin që të fitojnë. Në primaret e kësaj të diele, zoti Mediu po? Po, vetëm një reflektim. Nuk na duhet më unitet falso, na tha zoti Spaho. Edhe një herë, unë nuk thash që kjo çështje, ky debat zgjidhet me procedurë. Pluralizmi politik nuk zgjidhet me procedurë. Unë thash që të përdoret një procedurë ose një proces i cili do të thënë është tashmë i pranuar nga një pjesë që duhet bëhet i pranueshëm nga të gjithë ne për të zgjedhur kandidatët më të mirë, qofshin këta politikë, qofshin edhe këta administratorë të mirë, siç u tha, që mund të japin një shans shumë të mirë për të fituar këtë zgjedhje. Çështja është kush është qëllimi këtyre zgjedhjeve? Jan 5 bashkitë, nëse janë 5 bashkitë, kjo është një çështje që duhet diskutuar për aleancat. Qofse nuk janë çështje 5 bashkitë, atëherë nuk ka nevojë për diskutuar për aleancat. Zoti Spao? Jo, për aleancat gjithmonë diskutohet sa herë ka zgjedhje. Patyshim edhe dhe ne kemi bërë të qartë që çdo parti politike e cila do të dëshirojë të bashkohet këtij fronti është e mirëpritur. Dhe unë besoj që do jetë pjesë e një opozite pa kompromis me regjimin në pushtet. Dhe unë besoj që qëndrimi i të gjitha forcave të tjera politike do të jetë në linjë të tillë që të kuptojnë që këtu po bëhet fjalë për interesa shumë të mëdha që kanë bërë për të sotmen dhe të ardhmen e qytetarëve shqiptarë dhe të vendit. Zoti Spao, për të kthyer pak tek metodologjia, ndoshta dhe strategjia që do të përdoret për këto zgjedhje po e quaj unë delikate. A keni menduar për çdo bashki specifikën e vet për kandidim? Për shembull, një formulë që do të ishte më e pranueshme dhe domosdoshme për Shkodrën, një ndryshe në Vord. Shiko, primaret janë një gjë kanë thelb që votojnë e gjithë antarësia për njërin prej kandidatëve që marrin pjesë në garë. Deris më sot kanë shprehur interes kandidatë të ndryshëm në bashki të ndryshme. Ditën e diel në 30 do të marrim do informohemi bazuar në votën e antarësisë se cili prej tyre gëzon mbështetjen më të madhe së paku në strukturat e Partisë Demokratike. Meqense sikur se thash edhe më sipër, këtë radhë nuk kemi mundësi që të garantojmë edhe pjesëmarrjen e simpatizantëve dhe qytetarëve tjerë të djathtë në procesin e seleksionimit të Zoti Spao, të dielën do të shohim primare, do të shohim betejën e parë të iniciuar nga Komisioni i Rithemelimit për këto kandidatura, por më thatë që tashmë ka emra të cilët kanë shprehur interesim dhe besoj se kurioziteti ynë tani është investuar aty dhe është i madh. A mund të na zbuloni disa emra? Kush janë të interesuarit? Kë keni propozuar? Çfarë emra që kanë ardhur? Jo,
ky është një proces ku individet mund të vetë deklarohen. Sikur se kanë të drejtë dhe antarësia të propozojnë, kanë të drejtë, ka të drejtë edhe komisioni i rithemelimit të propozojë. Natyrisht kjo, sepse nëse nuk gabojmë ata që janë njohur me disa emra. Kjo do edhe dakordsinë e individëve. Kështu që në këtë rast nuk mund të kaloj tek emrat dhe të nxjerr si kandidat aq më tepër që kjo mund të interpretohet si preferencë kur nuk kam të gjithë informacionin për të gjashtë bashkitë, për të gjithë njerëzit që dëshirojnë që të kandidojnë. Tek pjesa e kandidatëve do doja edhe një herë gjykimin e zotit Andoni, si gjithmonë i ftohtë dhe i prerë në qendrimet e tij, i ka të pjekura mirë dhe un po ju pyes, tashmë kur po mendohet për vet emrat konkret të prekshëm, ata që do të reprezentojnë nesër në këtë situatë të vështirë, komisionin e rithemelimit nga ana tjetër PD-n e ndoshta edhe Alatët, çfarë duhet të kenë për bazament ose udhërrëfyes për të përzgjedhur? Un besoj që grupi i rithemelimit në mënyrën se si punon, unë besoj shumë tek individet që janë tek grupi i rithemelimit, do mbështetet dhe do ketë besoj si udhërrëfyes që personazhet ose metodologjinë që ju thoni, do mundohen të zgjedhin personazhe në mënyrë sa më demokratike, sa më transparente dhe sa më të pastër. E para për të treguar diferencën me grupimin tjetër, po dhe dyta qasin për të ardhmen. Unë mendoj dhe diçka, megjithëse zoti Spau e preashton që nuk është e largët dita që të dyja pjesët e Partisë Demokratike do bashkohen sepse është thjesht një lloj dialektike që do i bëj bashk. Baza, megjithëse ka një përçarje, unë besoj që do të bashkohet. Ka një mur përballë që duhet ta kalojnë dhe nuk ka rëndësi se sa është. Dhe në këtë aspekt them që njerëzit të cilët do zgjedhin do jenë njerëzit më të mirë të mundshëm, e para për treguar diferencën me grupimet e tjera, por nga ana tjetër dhe fytyrën e re të këtij grupimi për të ardhmen. Dhe Andoni, ju po flisni për një retorikë detyrimisht përbashkuese me spalve në Partinë Demokratike, por nëse nuk ka përcehet ky ngërç përmes kandidaturës së përbashkët në të zgjedhjet pjesëme, atëherë kur mund të ndodhi? Alba, në këtë moment është shumë i vështirë bashkimi, por logjikisht Partia Demokratike ka qenë front dhe në një farë mënyrë po shkon drejt një fronti, një logjike fronti, sepse vetë Edi Rama ta imponon këtë lloj qendrimi dhe ndaj një fronti të duhet një përbashkim. Unë besoj shumë shpejt do dalin kanale. Zoti Mediu e tregon në një farë mënyrë me qasjen e tij, është nga aktorët më të vjetër politik, po dhe logjika të çon drejt të bashkimit. Por në këtë moment ku jemi vetëm pak javë përpara. Po zoti Spau, sa të mbaroj fjalën zoti Andoni. Partisë Demokratike që e përfaqëson grupi rithemelimit është e interesuar për personazhe me staturë dhe zgjedhjet do jenë sa më transparente, sa më të pastra për të treguar diferencën e re të këtij grupimi në skenën politike shqiptare. Urojmë të shohim zgjedhje të mira, aq më tepër një sinjal pozitiv është fakti që unë thoni se poli i tretë është imponues në drejtim të përbashkimit. Të lutem, shqetësues është vetëm një fakt. Po? Që qoftë zoti Basha, që nuk është shumë i ndershëm me aleatët, edhe tek pjesa që e përfaqëson grupi rithemelimit, shikohet një lloj që sëndije ndaj aleatëve dhe kjo për mua është shqetësuese për të ardhmen. Megjithatë, edhe zoti Mediu tha një frazë të bukur sonte, nëse do të jemi aty vetëm për dekor, atëherë pse të jemi? Po e shohim dekorin nga jashtë. Po. Zoti Spau. Është logjike, po. Synimi është për zgjedhim kandidaturat, individët në përputhje me ato që tha zoti Benandoni. Absolutisht ky është objektivi i primareve. Për sa i takon bashkimit në të ardhmen, unë duhet të ritheksoj edhe njëherë parimet, principet, që bashkimin e bën vota. Nëse të gjithë do të pranojmë votën si mjet që zgjidh konfliktin, dhe jo vetëm konfliktin, vota është në bazë të aktivitetit të një partie politike. Për më tepër, në statutin që kemi miratuar në dhjetor, ne kemi futur konceptin e fraksionit. Ne në PD do të pranojmë fraksionin. Pse? Për të patur brenda saj alternativat ndryshme. Njerëzit që mendojnë ndryshe me vendimarjen e leadershipit aktual, të mund të propozojnë dhe t'japin e të ofrojnë alternativat të cilat mund t'i jenë edhe më të mira.
duke pasur këtë larmi qëndrimesh brenda partisë, mendoj që do është më e mundshme edhe për të konverguar, por edhe për të paraqesur si një forcë politike moderne aftë që të mund të fitojë zgjedhjet, të cilin po don purtet. Pa pranuar këto parime, do të jetë vështirë mendoj unë. Deri tani nuk kemi ecur me këto parime. Kemi ecur me parimin që kryetari di gjitha, kryetari bën gjitha, kryetari vendos gjitha, i shtron tavolin vetëm për miratim formal. Zoti Mediu e di shumë mirë pasi kemi qenë pjesë e kësaj praktike ku herë kemi kundërshtuar në grupe të vogla, por që për të qenë i sinqert në publik kemi qenë pasaj unik në ato qëndrime të cilët janë mbajtur jo nga kolektivi i njerëzve përfshirë dhe aleatët, po kanë qenë qëndrime individuale. Herë keni kaluar në heshtje, herë keni mbrojtur dhe publikisht, por e mira e mundshme e këtij momenti nëse do të shërbej si leksion është fakti që po pranohen edhe gabime dhe përgjegjësi individuale, edhe përqasja ndryshe ose standardi i ri tashmë nuk duket të jetë i shkruar vetëm në letër. Urojmë që të kështu. Zoti Spau, un po i kthem kapitullit Lëvizja Socialiste për Integrim, besoj është momenti. A besoni se ju duhet të sjellni në këtë zgjedhje, qoftë për të regjistruar, ashtu edhe për të numëruar votat? Un thash që ne do të ftojmë të marim pjesë në këtë front, jo vetëm parti politike, dhe Lëvizja Socialiste për Integrim është një nga partit politike me cilën ne kemi qenë në aleancë në dy periudha, edhe në periudhën 2009-2013, por edhe në 4 vjeçarin e fundit. Kështu që kjo pyetje mendoj që s'ka pse të bëhet. Dhe së dyti, të qenurit në koalicion ka disa përfitime në pikpamje të regjistrimit, të administrimit, të procesit zgjedhor e të tjera gjëra. Sigurisht, zoti Spau, unë besoj se pyetja është e vlefshme para çdo vendimarrje, ndonse as LSI-ja nuk ka dalë me një qëndrim. Ju keni filluar negocimin ose bisedimet me LSI-n? Të desha të them, këto janë vendime që do merren nga partit politike që do të diskutojnë dhe do të arrijnë një konkluzion përfundimtar. A është ky një diskutim që tashmë ka filluar sepse edhe koha fizike është e kufizuar? Diskutimi ka filluar sigurisht. Konkluza të parë në këtë drejtim apo ende nuk janë mbyllur. Sapo të mbyllen sigurisht do të bëhet publike qëndrimet sepse edhe koha vrapon dhe afatet shkurtohen në drejtim të regjistrimit të kandidatëve. Zoti Spau, është një periudhë ku edhe Komisioni i Rithemelimit duket se ka ngarkuar vetes disa misione të rëndësishme, një sër misionesh dhe detyrash për cilat keni premtuar dhe publikisht. Tani unë duhet ju pyes, a do të ketë protest tjetër para datës 6 mars, edhe a ka plan për rimarjen e selis po e quaj para zgjedhjeve apo pas tyre? Unë ju thash që në kuvendin e 11 dhjetorit, përcaktuam si objektiv krijimin e një fronti sa më të madh për të rrëzuar qeverinë e Edi Ramës, riorganizimin e partisë, proces në cilin kemi hyrë dhe fazën e parë përfundojmë në 15 shkurt, hartimin e programeve të partisë. Për sa i takon protestave, po them që nuk kemi hequr, do të jetë një nga mjetet më të rëndësishme, do të kombinojmë përpjekjet në parlament, betejën, se ne jemi mësuar me termatit luftarak, por po them përpjekjet në parlament së bashku me protestat. Protestat i kemi deklaruar si një mjet shumë i rëndësishëm për të çmontuar regjimin e Edi Ramës. Zoti Spau, edhe unë po e qëndroj këtë termit agresiv të betejës. Si do e bëni këtë betejë duke mos qenë pjesë e grupit Partisë Demokratike? Shiko, edhe nga ana juridike, ne si jemi të përjashtuar nga grupi parlamentar. Sepse si, po të shikosh kushtetutën. Nëse ka një vendimarrje nga PD-ja formale në këtë drejtim, çfarë ju mbron? Neni 70 të saj. Neni 70. Deputeti zgjidhet nga populli dhe nuk i imponohet as i mandat politik, thuhet. Po kështu edhe rregulloren, neni 15 të rregullores, askush nuk ka të drejtë të më përjashtoj mua nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Unë jam pjesë atij grupi bazuar në listën që ka sjell Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Megjithatë, edhe si kur ta quajmë të mirëqen, fjallën nuk ma pengon do të njëri që ta them në kuvënd. Kam po ato të drejta, po atë ko,
po ato mënyra të vepruarit cilat i gëzojnë edhe deputetet e tjerë. Zotis Paho, nëse juridikisht dhe nga regulloria ja, keni këtë loj imuniteti dhe nuk e pranoni konceptin e përjashtimit nga grupi, atër më thoni Partia Demokratike formale, Zoti Basha, edhe konsultues të ti po e quem janë tabula rasa nga ana juridike, nuk i njohin këto regula, i kanë ka përsyër qëllimisht, si do të përqasën i kundrejt kësaj mos njohje e po e quaj. Po kjo është një qëndrim që të revokon të shkuarën, diktatorën, përjashtimet, të flasësht në 2022-shin, për përjashtim përfundimtar nga partia, kjo është vëzhduar në kokë, përjashtim nga grupi parlamentar. Po pse më ku jemi në kone partis punës? Pse? Sepse, jo janë thonjza, nuk dënova dhunën që ushtrua mbi ata që ishin brënda në selinë e Partisë Demokratike. Po cila ishte dhuna? Që u thu mund të thyrë një xham, dhun ishte ajo me shkopa bejsbolli, dhun ishte ajo me fikset e zjarrit që u hodhën mbi antarët e Partisë Demokratike. Dhun ishte thirrja e policisë dhe hedhje gazit plotësjellës si në asnjë vend tjetër. Zoti Spau, nuk besoj se pas 8 janarit ka më nevojë për koment, demokratët, baza juaj, votuesit tuaj, jo vetëm shqiptarët, bota i kanë parë skenat dhe e kanë të lehtë përcaktimin. E kanë fjalën, ky është një sebeb, një pretekst. Nuk do mendimi ndryshe, nuk do ata që e kritikojnë, nuk do ata cilët duan të ketë debat në parti, nuk do ata cilët kërkojnë që nëse nuk e realizuar një mision, të largohesh. E prandaj u pyeta si zgjidhet ky raport ish drejt mes imunitetit tuaj dhe mosnjohjes së atyre, po me sa duket është e vështirë të jepet një përgjigje përfundimtare në këtë drejtim. Praktikisht mua nuk më pengon asgjë që të bëj detyrën time si deputet, si përfaqësues i atyre që më kanë zgjedhur në emër Partisë Demokratike. Pavarësisht se çfarë pretendon Lulzim Basha, që më ka përjashtuar nga grupi parlamentar. Në momentet e fundit kam të njëjtën pyetje për ju të tre të nderuar. Ishte deklarata e sotme e kryeministrit për zgjedhjen e presidentit të ri. Ai tha se nuk do të ketë bisedime me Partinë Demokratike për emrin e mundshëm ose konsensual të një presidenti, pasi nuk e dim cila është PD-ja. Ai ka pranuar Rama aksisoj këtë realitet brenda opozitës apo në fakt është e favorshme kjo situatë për të, edhe pse jo? Të gjitha vendimarrjet, të gjitha numrat, i gjithë pushteti i centralizuar aty tashmë edhe formalisht. Zoti Spau? Po, siç ka kapur pushtetet e tjera, do të kap edhe këtë hallg që ka ngelur tani, dhe ka shumë të thjeshtë, sepse rregullat e lejojnë që me 71 vota ta zgjedhi. Ktu kthehemi edhe një herë tek ajo që burin duke Zoti me diu, ndryshime që janë bërë ndër vite dhe që na kanë çuar këtu. Nuk është vetëm ky ndryshimi. Ka dhe ndryshime tjera, cilat janë nevojshme të bëhen, por nuk bëhen sot dhe për këto zgjedhje në 6 bashki. Ne kemi nevojë për një reformë të plot kushtetuese, e cila të siguroj pavarësinë e shtyllave që mbajnë shtetin, ndarjen e pushtetit ekzekutiv, ndarjen e pushtetit legislativ, ndarjen e drejtësisë, ndarjen e medias. Në me ndërhyrjet vend e pa vend që kemi bërë në kushtetut, është krijuar një situatë e cila ka prodhuar këtë produkt politik që kemi sot. Zoti Mediu, kryeministrit majorancës numrat në realitet nuk i duan se i ka, por as konsultimet qofse dhe formale me Partinë Demokratike, sepse thot tashmë ka dhe një alibi. Zyrtarisht nuk di kush është PD-ja dhe kujt i drejtohem me këtë konsultohem, prandaj po e vendos vetë. Atëherë po e them që për fatin e keq kushtetuta në Shqipëri është kthyer në një letër pa vlerë. Po të lexohet kushtetuta tenton në zgjedhjen e presidentit konsensual. Zgjedhjen e presidentit konsensual brenda parlamentit nuk nën kupton që ti do negociosh me një parti të caktuar, por do të negociosh me gjithë faktorët politik në parlament për të arritur që të gjesh njëri i cili është mbi palët. Dhe kështu është vepruar edhe kohën e parë. Pastaj ka pasur veprime të njëanshme. Ajo që ka unë duat temë është që ne jetojmë në kohën një absurdi. Po të shikoni sot në parlament janë rreth 6 iniciativa për ndryshime e kushtetuse. Nuk ka turp më të madh për një kuvend i cili mendon që është mbi qytetarët, është mbi kushtetutën dhe mund të bëjë marrëveshje pa pyetur fare për ta ndryshuar këtë kushtetutë. Dhe këto do sjellin pasojë në mënyrë pa diskutueshme në lirinë e drejtë e qytetarëve dhe mënyrën e funksionimit të shtetit. Ne nuk kemi më një republikë kushtetuese. Ne kemi një republikë të qeverisë, të një njeriu të vetëm.
As sistem prezidencial jo, është një sistem domethënë i till, i cili ka shkatruar në themel elementin check and balance. Nuk ka gjyqësor, nuk ka parlamentarizëm, ka dhe nuk ka as qeverisje sepse ka vetëm një njerëz. Pra ne jetojmë në kohët më të zeza nga kjo pikpamje dhe unë nuk kam në një qudi që do të zgjidhet edhe një president sipas preferencave, sipas preferencave, i cili mund të jetë dhe nga Kosova, po mund të jetë ku diu edhe nga një ishull që nuk e dim se nga mund vije tjerë, por nuk diskutohen autoritete, figura të cilat kanë një kontribut në jetën publike, në jetën shoqërore shqiptare për të arritur që të kemi një figurë presidenti mbi palët. E di pse? Sepse nuk u nevojitet një president i cili ka një zënë respektim të kushtetutës dhe të garantojë unitetin e popullit sipas detyrës kushtetuese që ai ka. Ose edhe një president e femër është një nga alternativat e përfolura. Zoti Mediu, meqense kryeministri ku ju besoni se është e përqendruar e gjithë vendimarrja, madje as majoranca e vetme jo nuk ka nevojë për konsultime, mos e ka të qartë idenë dhe emrin që do të vendosi? Unë pa dyshim që mendoj që ka të qartë, po kjo do në qudia me madhe, këtu është bërë dashi do ndajmë. Sa femra ka parlamenti, sa institucionet duhet jenë femra, sa duhet jenë kështu, sa duhet jenë ashtu, ne vetëm demokraci që zgjidhe, pra nuk kemi, pra kandidatë për deputet i rendit kryetari. Pastaj ndajnë 30% duhet jenë femra, do dali në një grup tjetër që duhet ketë 20%. Nuk e di, do zgjedi në njërë qytetarë shqiptara, po do javim produkt gatshëm. Ky produkt i gatshëm ka shkatruar parlamentarizmin. Dhe unë e thash, nga pikpamja kushtetuese, zonjat nderuara, do të thonë zotrin nderuar, që kanë një eksperiencë politike ose dijes publike, do të thonë nuk janë pjesë e këtij procesi, duke të qartësisht. Të ishte femër, do vlerësoja shumë zonjën Arta Dade, e cila ka qenë ministre jashtme, dhe pse e kam kundërshtare politike e tjerë, ka treguar një statur të një politikanet, zonë një karierë, do dhe që nga vitin 90 e kështu me radhë, apo po, zonjët... Po, a thua valë, zoti Mediu, tjetë kjo një prej nominimeve që mund të ketë menduar kërë ministri, ku është jo, e përshëndruar vendimarja si pas jush? Nuk besoj, prandaj i tharë, se nuk besoj që janë nga ta që njofim ne, gjithmonë do ndodhin për balë të papriturave, të emrave cilë do dhe ne asë nuk i dim. Jemi të elementi surprizë, ndoshta do dëgjojmë do një sondazh. Me pyetje, zoti Spao ka një vërejtje të fundit? Po. Për të qenë i sinqert, ne si popull e arrim konsensusin me shumë vështirësi. Nuk jemi popull i konsensusit. Sepse ndryshe do të shqyëshim për kolektivitet. Ne shqyëmi për individualizm. Zgjidhja më e mirë është ta çojmë tek populli. Dhe të marrë shumicën. Dhe në rastin e presidentit për shumë e shumë vitesh kam qenë partizan i zgjedhjes nga populli, pavarësisht kompetencave të kufizuara që ka ky post, sepse me këtë edukat politike që kemi ne këtu, me këtë sjellje politike që kemi ne këtu, gjithmonë do të përfundoj çështje pazaresh dhe kulisash. Zotja Andoni, në minutat e fundit, tashmë as konsultime formale për emrin e presidentit nuk ka nevojë në dienin ose në hamendësimet tuaja. A e ka të qartë majoranca, Edi Rama, kush është presidenti pas Ilir Metës? Besoj që e ka. Nuk jam në gjendje sepse duhet kesh informacion dhe janë pak njerëz që kanë këtë informacion, zakonisht ata që janë afër Zotit Rama. Po gjithë situata e Shqipërisë më kujton një term që është futur sot në filozofinë politike që janë në Frankenshtetet, dhe Shqipëria më vjen keq ta them është një Frankenshtet. Europa po e shikon çfarë bëri me Hungarinë dhe Poloninë. Frankenshteti tash është si Frankensteini që sajoi një qenie dhe kur e pa nuk e besonte çfarë ishte. Tash nuk arrin të besojnë çfarë është Hungaria, çfarë është Polonia dhe vende si Shqipëria. Unë do doja, dhe duke vazhduar atë që tha Zoti Spao dhe pak më para Zoti Mediu, të zhbëheshin dhe duhet t'i themi gjërat, t'i vëmë pikat mbi duhen zhbërë ndryshimet kushtetuese të vitit 2008, pas një më dyshje dhe mbi të gjitha kushtetuta realisht duhet ripar, po jo si që është ripar dheri tani, është arnuar 17 herë dheri tani. Pra jo make-up e kushtetuese, në fakt jo duhet përmëndur, kjo është absolut, një prej iniciativave të artikuluara publikisht nga Zoti Basha, që tashmë ka mbetur udhës. Alba, dhe diçka, realisht ka ardhur momenti në Shqipëri dhe të paktën të djathët duhet të arrinë të kuptojnë, atë tryezën që Zoti Mediu e preashtojnë, që Shqipëria të ketë një republik tjetër, të kalojnë një stat tjetër. Nuk mund të vazhdojmë me këtë republikë shturp,
Dhe mua më vjen keq për zotin Spau që është shumë i drejtë, thot realisht mendimin e tij dhe nuk themi diçka. Ne duhet i largohemi nga ajo që u bën në vitin 2008. Ato dy personazhe i kemi përballë syve, zotin Berisha dhe zotin Rama. Sa më shpejt ta kuptojmë, aq më mirë do jetë për vendin tonë. Aq më drejt do flasim me kushtetutën që kemi që është arnuar, siç e thash ju, pa fund, dhe do i largohemi këtij konceptit të Frankenshtetit. Ne jemi Frankenshtet dhe nuk është turp që ta thuash këtë, domethënë. Thuaj ndoni juve ju vjen keq që zoti Spau është kaq i drejtë, por besoj se është rast për të komplimentuar në politikën shqiptare. Po, zoti Spau kështu ka qenë gjithmonë. Problemi vetëm është që njerëzit që kanë statura intelektuale në Shqipëri gjithmonë përballen me vështirësi e para nga formacionet e tyre, dhe ky është problemi më i madh. Dhe dyta pastaj nga mjedisi politik në vendin tonë. Ne do të na duhet të stimulojmë edhe të japim hapësirë në domosdoshme të paktën duke folur lirisht në debatet tona, kështu drejt. Nëse mund të them edhe diçka. Po, në fund. Tu bëhet fjalë për, domethënë e theksoj edhe një herë, në kuvendin e 11 dhjetorit ne piketa të tilla kemi vënë dhe kemi identifikuar që është e nevojshme një reformë thellë në strukturën e shtetit shqiptar. Dhe besoj që në 22 mars do të qartësojmë edhe më mirë disa gjëra të cilat janë të nevojshme të kryen. Për shembull, fakti që kemi vënë statut që të tërhiqet kryetari pas humbjes së zgjedhjeve të përgjithshme, mendoj që është shumë pozitiv. Pasi i jep fund përjetësisë së kryetarit në parti. Ndryshime të tilla në fusha të tjera sigurisht do të përmirësojnë klimën për të arritur tek ajo që themi gjithë që kemi nevojë që mënyra se si drejtohet Shqipëria të ndryshojë dhe të shikojë shumë më tepër ndaj qytetarit se sa ndaj politikës vetë ngushtësisht. Zoti Spau, ne urojmë që të ketë përmbushje të objektivave në këtë drejtim, aq bukur se janë të shkruara mbi të bardhën. Unë ju falenderoj që ishit sonte në debat. Zoti Mehdi, unë ju falenderoj edhe ju përvalësisht gjendjes tuaj shëndetësore që ndrua deri në fund për hir situatës. Faleminderit që ishit pjesë e debatit. Faleminderit. Zoti Andoni, faleminderit edhe juve për analizën tuaj të përhershme, të ftohtë dhe interesante e me shumë sugjerime sonte. Të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka për debatin e mbrëmjes në A2 CNN. Faleminderit për vëmendjen tuaj.